Tashë të legend i kampanje, inë më da më këtëmë të orëtën, bëjë shamë bakë të orëtën, më rada, më ndi ullet toë, shonë gëllin gëllin gëllin, shonë gëllin në ajakë të shë. Këtë të manë, gëllin të më në qojë më di, i lërë këtë lakë më rada, qojë në. Qojë më i lësë herë më në shabalë, shënë gëllin më di, i lërë këtë lakë më bëgën shanëm, qojë në. Mire më të janë Başta akıl kuşmeyen Almış kurbudur Ayvan kurbudur Yayırdım Ey Huday can ödüm yetiş Dadım ağam Yaharım gül geldi Valla ödü gelmeydi Cilin të iglu ashe, teshtë të legendat i kampanje Number one turkmenskëve show biznesa Teshtë të legendat, sobësënë personi Работай, братаня! Работай! Başımın gülpünü var Başımı koyunun Gel bari Ne şu yerde burada adı belli Geçedim öyle Balkan'ın Hem bağışlarının Halk köpçülüğünü Yayramak için Ne velayetimden Naybaşı video stüdyolarının yeri aman geleceğim. Bizim şu derece yetmemize öz zihnimize ama yani şu 50% aman geleceğinin ihlası ama. Kız sağ olaydı ya. Aman el stüdyo. Adın asmanı kalsın. Sağ ol. Canın sağ olsun. Ananla devam ediyor. Yay yaray. Deminin lalını atmanın. Teoriyim teyilir sunar gelmi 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 bağlarda kızıl alma yanga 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 çığ kızıl alma acılı kel yapardım bay
Canım al, al, yarım al beni, gelini. Ay, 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 ay. Tamam, tamam, tamam. Bir can, doğrusu, aysam, yüzüme. Vay! Yüzüme. Balkanın kusanım deri, gül deri.